Mirë, jemi për sëri bashkë, së që edhe anonqova më herët në këto qaste jam me deputetan e partiz demokratike, zojnë rida Tabaku. Falemderi që jemi me mua, edhe për kohën. Shumë falemderi të i përftesën, knajësi. Jemi lidur gjithmonë në, në distancë, distanc, më mirë Në, në studio, tani bësëdojmë qetsisht. Uh, duke qënë se opozita ka shumë për diskutuar dhe për të folur, me ndovaj që në mënyrë që bisedat ketë një rjetë shmëri, të realizone më antë disa fotove dhe në bastë të tyre kalëm dhe në temat për katëse. Dhe jo pa qëllim një ditë si sot që është e ejnë nuk mund të anisë me diçka tjetër veç kuvëndit, veç parlamentit dhe veç trazirave. Uh, të trishta si pamje, një përplasje me gardën, të shini kolegët tuaj në atloj forme, Shiko, unë kam folur mjaftushëm për këtë qështje, kam folur publikish, kam folur me kolegë të mi, dhe kam gritur zërin që nuk mendoj që kjo është mënyra dhe rruga se si partia demokratike do të arri aty ku duhet. Në fakt, ndo shta shpesher mund të jenë bërë edhe lodhse dhe në bezdisje, duke thënë që ne kemi provuar këtë rrugë, kemi tentuar shumë herë. Po, ne në partijin demokratike për ndaj po luftojmë që të themi mendimin ndryshe dhe të mosulmojemi dhe besoj që unë këtë pjesë e kam diskutuar për atë aksion që partija demokratike ka njësur në parlament. Mm -hmm. Por, aksion i partijis demokratike në parlament është për arsue drejta, pavarësish mënyrave që po përdore në sot. Sot opozitës i është refuzuar një pas disa të drejta kushtetuse. Por pami të sotme për mua ka në qënë trishtuse, kur pa një surakova se ansa t'i shikoje gardën të reshtuar për të penguar deputetët qoftë ato që kishin dënim, qoftë ato që nuk kishin dënim, ishin trishtuse, sepse sot në Bruxelles diskutoj një realitet komplet tjetër diskutojë realiteti një demokracie funksionale, një parlamenti funksional, dhe ato pamje sigurisht të nuk të, të, të regoj një parlament funksional. Unë jam e trishtuar për sieljet edhe ndajt disa kolegve, qëfar ka bërë durata qupë dhe zheni gjergjë në parlament në Shqipëris që të trajtojshin ashto? Ku është alianca grave? Ku është kretarja kuvëndit që është grua që lejon që zonjat e parlamentit të trajtojnë ashtu? është e pa konceptushme që një opozitet ti i lidh duar të futa ty në ringun e boksit dhe gjuaj nga një anë e gjuaj nga anë tjetër. Po, por, ata pohojnë që e bëjnë diçka të tili, i blokojnë hyrja në tyre për në kuvënd që të mos ndodhja e që është pasjush. Uh, e e përsëris dhe një herë, si unë nuk jam dakort me këtë aksion. Arshtyet janë të drejta. Grupi parlamentar ka vendosur që të angrej zërin mm -hmm. kështu dhe të bëj këta aksion. Unë nuk jam dakord, për ndoshtë ato pamja ashtu transmitojnë edhe situatën ku ndodhët sot politika e parlamenti. Po nuk ka asë një arsye që garda të sulmoj fizikisht deputetet, për më tepër ato që nuk kanë bërë asë një incident në parlament. Jeni shtuar në njërtë mërë një piesë në këta aksion? A, tani është një aksion që grupe parlamentar ka marë për, për si, për unë nuk jam dakord për këto mënyra. Ja kam thënë, Zotit Bardi, ja kam thënë kolegëve, kemi diskutuar dhe me njëri tjetër, ato me që e vetë një mënyrë për tërhejshur vëmëndi ndoshta është kjo. Uh, e vetë më një mënyrë për të thënë që tëtë komisione e në një vitë e gjysëm janë rëzuar, e vetë një mënyrë për të thënë që uh, kretarë e guvëndi nuk po njehë kretarë në grupit parlamentar, që komisioni e reformës elektorale nuk u lejuaj që të ndrojshë në antarët qofte dhe deputet që janë larguar uh, me vite nga parlamenti. E vetë mjë mjë një mënyrë për të treguar që e gjithë hapsira uh, sot parlamentare është e zënë. Ta më thuajti mua, qëfar duhet bëj opozita në këto kushte kur uh, Në mes të një krizë parlamentare, ndryshohet të më në mënyrët një anshme. Kjo është tiramnia e shumicës vendimi që ty të uzurpoj me dhe këtë hapsir parlamentare që kishin. Në 2013, kush e mbanë mënd, ka që një nga kushtet e nga kriteret e integrimit. Regulorja ndryshojt në mënyrë konsensuale, ligji për komisionet e në mënyrë konsensuale, kodis gjedhor në mënyrë konsensuale. Se më shumë në kushtetuse për ti marrë të komisione, se që o, të simulatorit? Kanë shkuar një pjesë të tyre në kushtetuse, po sot nuk ka kohë fizike, sepse vendimet të gjyka e të kushtetuse me gjazë do të dalin mandatin e artëshëm. Mm -hmm. Kemi zgjedhje pas një vitje gjysëm dhe gjukata kushtetose i ka dhërë një sër vendimesh për të unifikuar për uh, vendimet që duhet marrë kuvëndi për komisionet hetimore. Nga këto komisione, që janë tëtë kërkesa, Cilat janë më kryesore, si pas jush? Tre që ju nuk dojnë negocionit do t'i do një patjetë. Uh, problemi është që neve nuk po dëgjojmë fjale negocim, se duke se në qeveria shqiptare, të të të. Uh, se qeveria shqiptare, kërë ministri, preferojnë negocionit me Serbine, nuk, nuk negocionit do të për të këthyrë mm -hmm. normalitetin në parlament. Pa. Uh, komisionet e timore kanë lindur në një vite gjysë, më nuk është se janë bërtet sot dhe ka i qënë papritur. Uh, zbatimi ligjit investime Strategjike, për mua është një komision që opozita nuk duhet të qedoj sepse ligjë investimin strategike, sot është përdorur rëndom për të trektuar për të shqitur interesa uh, publike në favor të uh, në këmbim të uh, nga njëra anë mbrojtjes uh, nga grubet saktuar e kriminale, nga anë atjetër favore për oligarkët, nga anë atjetër uh, favore për industri sektor të veçanë, dhe kjo është një uh, një fush që partijet demokratike nuk duhet të rrishet, të dhonat e timësit, janë një fush e dytë, kontrata koncesionare në fush në shëndecis të cilat janë duke jetuar në, në spak, që që ndërmjet të të tyro nuk di, nuk di këtë zgjetë. Po, ideja është që këto të teta nuk kanë ardhur sot dhe ne kemi bërë fmi në kapricos sot. Këto teta kanë ardhur në një vit e gjysëm. Bas komisionit e timor të inceneratorve, as një kërkes nuk është pranuar. Kalim të këfoto e dytë, pikërisht e shë përmëndi Zonja tabaku, komisioni e timor të inceneratorve, shumë luftuat edhe për këtë komision. Në fakt, nuk më kulejua në fillim, ja dollët me anë gjukatës kushtetuse të, të tjerë dhe realizuat, ja përmëda dhe zonjë Spiropali, këtë komisionet i timor, ku në fakt ju morët edhe për djetorë në pyetje kërë ministrin e dirama dhe shumë figurave të tjera. Një që për cilën u pyetë edhe sot rama në konferenzë dhe vazhdojnë të jetë prezente. Pse është shëndëruar në kauzën e opozitës? Se rama tha e ka një arsye, por nuk e tha vetë arsyen, pse deputetet merën ka shumë plehrat? Arsua që mërë me plerat është që kemi një qeverin mes plerave. Arsua që mërë me plerat është që i qoj grupin parlamentar në plerat e Elbasanit dhe që si që duket kjo nuk që nga një biznes i vetëm dy personave në kërkim, po biznesi plerave që nga gjëja kërësore që kjo qeveri ditë bëj. Të gjithë janë të në plerat të. Dhe ashtu si që të regoj dhe komisioni hetimori inceneratorve, qartësisht vendimi, për ato që, që, që të pakëtën u, u transmituan live, po uh, vendimet e komisionit uh, hetimor, transparenca e ofruar, dosit që në quam së uh, kanë bërë pikërisht ato që se ka bërë aski komision tjetër hetimor, kanë bërë që sot kemi për para drejtsis uh, një zëvëndës kreministër në arati indërkomtare, kemi një minister pas hekurave, kemi një sekretar përgjithëshëm, deputet partijës socialiste, duhet tjendë pak të paktën tre krejetar bashkije, duke filluar me krejetar në bashkijës tiranës, e një duzinë zyrtarës. Për këto flasim, për këto të cilët janë hetim, po sigurisht që përgjithësia është me gjërë se kajqë. Uh, unë besoj që ju e përmëndët pak që është refuzuar në fillim. Uh, ne kemi kaluar të pak të në tre muaj negociata për këtë komision e timar. është të turshme që të thuash, po kanë negociuar ndërkomtarët. Mua ma ndërprenë komisionin e timar për tre javë, dhe dy ambasador të rëndësishëm janë, janë përfshirë për të ashtyrë që të mos kishtë të penges dhe që të vinin të dëshmonin të gjithë zyrtarë, po kjo nuk është Republikë Bananës, që qeverin duhet të drejtoj, duhet të detyrojnë ambasadorët që të, vi, të vinë të të dëshmojnë. Këtë drejt në jepë kushtetut, atë drejtën e jetimit. A ja doli si komision të nëzirë të faktet të reja? Uh, e di pse bëjtë të pytje që ta uh, shtjeloj, mështë duke cikur është vetëm për atë komision për të kuptuar nëse këto të komisionet që pretendoni të realizohen, me të drejtën të uaj, se unë ja thashtë dhe nësë për pali, kemi diskutuar dhe me panele dhe nuk duat të zjatën të kjo pjesë që është drejta ju e të keni komisionet. Ato të të komisionet që kërkoni, a prodhojnë do të njëjtën të si komisioni inceneratorve, pra fakte konkrete për atë të që ju kërkoni? Po leta lënë opozitën të dështoj, edhe të thonë pastaj që ne kishim të drejtë dhe opozita dështoj, po letja japin opozitës drejtën kushtetuse se nuk janë ato vetë alivet, kadri, që përsa këtojnë gjdoj gjë dhe që vendosin ato gjdoj gjë dhe ato janë e vërteta absolutë, e vërteta ndoshta është edhe dikun mes, e vërteta ndoshta mund tjetë edhe me të dyja palët. Qëfar ndodhi me Komisionin Hetimor të Incenerator? Qëfar kam... shiet pas plerave që fletë rama, uh... pra që i interesojnë kam... ka shumë opozitës? Opozitës nuk i interesojnë fare, uh, mua më shqetson brojtja politike që vazhdojnë dhe japin akoma. Uh, sot uh, sot ndodhemi uh, në një moment ku ne mund të bëjmë një bilans, a ja rriti komisioni heti mori inceneratorve. Uh, unë kam njësur dhe kam denoncuar këtë qështë e për herë të parë në 2017 Në 2018 kam bërë një interpellans me gjiknurin. Uh, dhe e më huan, për 6 vite me radhë, uh, unë kam pasur një debat publik me Ametajnë, me gjiknurin, me Kryeministrin dhe jam sulmuar për këtë jam sulmuar dhe nga media, po që kanë, kanë dërprerë transmitimin kur unë flisja për këtë qështje, po konsistenca të regoj që opozita mund të arri edhe një moment shumë të vështirë, se mos arrojmë se si dorejtë ne kemi qënë në një konflikt edhe fizik në partinë demokratike në momentin që zhvillohi komisioni jetimor. Ne kemi qënë një debat shumë të ashpër në partinë demokratike kur zhvillohi këtë uh, komision jetimor. Dhe ja arritëm që ne të kishim vëmëndjen e njerëzve, po ajo që është jo më rëndësishme, të fitoni mjë vëtëm zemrat e njerëzve, po dhe mëndjen e prokurorve. Uh, unë kam dorëzuar 12 padi në spak. Këto 12 padi të dorëzuar e në spak, duke filluar që nga Krye Ministri, tek sekretari përgjyshme i Krye Ministris, tre ministrat e finansave energjitikës, po? të ekonomisë, kretarit e bashkisë e kështu me rath, uh, mos arruar edhe kretarit e bashkisë të dursi, që ndoshta s'ka një incenerator, po shë përfshirë në vendimarje. Uh -huh. uh, të gjitha këto sot janë materiali i pari punës për, për spakun, për gjitha akuzat që po ngre, në dosjen sot të inceneratorve që ka ardhur në parlament për Arben Ametajnë dhe për ato pasuset për, për drejtorët e bashkisë Tiran, janë gjithë informacionet të këti komisioni jeti morë. Shkone, mua më ndoë shpesh në studio të kemë analiz dhe këtë do tjetër kur përbalen dhe flasin për komisionet, kujtojnë se sa me kompetence drejtuat komisionin, se si patët për klasje, që... jo pakta me kërë ministri në atë komision, sigurisht. e mbajtët atje për 10 orë duke e marë në pytje, ishte një komision që nëzori informacionet të reja që i që edhe dhe sot, në dindim, që jo, dhe sot e kësaj dite që edhe sot e kësaj dite kolekës e mi në opozit vazhdojnë dhe i thonë si kur po thonë gjëra të reja po kanë dalë që, gjitha, që të gjitha ka një pjesë të reja që kërkojnë të marrën edhe sigurisht, keqardja okay, i me vetë në këtë mesë është që nuk votuan raportin Këtu tani më qëndro pak, se dhe pëdëja ishte pak e ndarë në atë përru dhe tani duan të marrin të gjithë e lozhet sigurisht. për vete të këti komisionit e inceneratorve që vazhdon të arrestoj njëres. Uh, një pëdë që nuk e donin të gjithë bashkë si komision. Këto të teta, a i duan të gjithë bashkë? Tani këto të teta janë firmosur ca nga një pjesë, ca nga pjesë tjetër, ca nga dyja pjesët bashkë, për rëndësishme është që grupi parlamentar ka qënë bashkë në, në këtë betej. Unë besoj që dhe ato që e kanë kundështuar uh, raportin e Komisionit Hetimor atëhere dhe nuk e kanë votuar, që unë ndjek e dhe e kanë thënë shumë herë publikisht, sot janë duke përdore atë informacion dhe unë nuk kam a, a, asfare gjelozi për kundra zindik në që Gjdo gjë që ne kemi thënë që ndronë në ko, dhe akoma dhe më mirë, se po i përsërisim dhe njerëzit po i dëgjojnë edhe njëherë. Uh, po nuk ka rëndësi qofte dhe 35 deputet të bashkuar të partijës demokratike, bashke dhe me ato të partijës mm -hmm. socialiste e kërkon një komision jetimor, uh, asë kreministri, asë kretarja parlamentit, asë kush nuk mund të gjykoj mbi të drejtën kushtetuse. Se kam pasur komplekse njëherë në një intervjist, të edhe të ta them të ratë shqët, do ishet një drejtu programi shumë e mirë. Ma ke A... thënë, ma ke thënë njëherë, po unë këtë profesion se ndryshoj do të. <gjë> Mo se ndryshoj, cilë është komision nga të tetë që do dojë të drejtoja, ashtu, si që A... drejtove të inceneratorve? Nuk kam dëshirë dhe nuk se kam kundështuar ligjin që atë here, dhe her pas here kam bëra mendamente dhe i kam denoncuar, po unë mendoj që unë e pata mundësi në time dhe mendoj që shumë kolekt tjerë duhet kërë mundësi. Kalim të këfoto tjetër? Kjo me foto uh, pa, nuk e dim se qëfar deli. Êshtë berisha, <laughs> pas teje. Uh, pa tjetër. Shumë kam unë pytje për berishën, po njët vetë me do ju bëj. Do e votoni arestimin e ti? Uh, shiko, uh, nuk është uh, Gjë e mirë asë për Partinë Demokratike, asë për Shqipërinë, që kemi një ishë kreministër, një ishë president, që sot është për para spakut. Nuk është asë për Partinë Demokratike, ky uh, lajmi mirë. Uh, partia Demokratike nuk e ka betejen me spakun. Edhe nuk duhet ta ketë betejen me spakun. Partia Demokratike ka insistuar shumë që spakut jetë ky që është sot. Uh, dhe besoj që gjdo vendim që, de... që spaku s'jelë në parlamentë, nuk ma mërmëndja që do ketë në njëherë votën kundër të partiz demokratika. Sot, në qofë se diskutojmë për një spak që të gjithë tentojnë që ti marin meritat, nga kërë ministri, tek ndërkomtarët, sot, kjo institucion është ngritur i tilë, sepse nga të shtatë ligjet, e reformës në drejtësi, vetëm ligjë për spakun u miratuar me dakortësi. Partia Demokratike pati komente të cilat u morën parasysh, në dërhyrë i ambasada Amerikanë, fatkesian politikës që kanë hyrë shumë të rinë që asë nuk kanë memoria institucionale, por uh, spaku ka qënë një institucion që u ngritë uh, me një ligjë të miratuar me dakortësi. Në basë në e kushtetuse, i vetëmi ligjë nga të shtatë paketes në drejtësi ka qënë në ligjë për spakun. Dhe unë jam personi që kam shkuar në spak më shumë se kushtë do, jo për arsujet që shkojnë zyrtarët sot, kështu që uh, e theksoj dhe njëherë, partia demokratike nuk e ka betejen me spakun, e ka me kundështarin, dhe duhet fokusohemi i atje. Më ndishtë të më thjesht me një posë, me një jo. E diun që ti pa tjetër do nëzirësht, do nëzirësht di shka, po kjo ishte përgjigja ime. Uh, në foton tjetër, jo pa qëllim, nëse regjia do më dimoj, fotoja pasartë është Amerika. Uh, dhe ju e përmëndët kër u përgjigjet, sepse natyrshëm të vjenë të flasësh për Amerikën, kër ke një fotot berishës për balë, i bje do zidhë një Amerikanët. Shiko, partia demokratike sot ndodhët në këtë betej prej një vendimi të shtetet bashkuarët Amerikës. So, sot partia demokratike praktikisht është endarë në, në, në tre pjesë uh, dhe unë kam bajtu një qëndrim parimor atëherë dhe besoj që kam të njëti një qëndrim edhe sot. është e pa drejta jo që ndodhi. Bas në bas tëtë vitesh në opozit për Sali Berishën, kur sot kemi një korupcion madhor në, në qeveri, është e pa drejt pa jo ndodhi dhe Partia Demokratike duhet që të, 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 mere, të merejme të. Nuk mund do të që ta, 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 ta nashkallon të. Dhe besoj që në këtë betej Partia Demokratike nuk duhet tërhequr. Kjo është një betej që Zotë Berisha e ka me Shtetë Bashkurat Amerikës dhe duhet vazhdoj që ta mbaj me Shtetë Bashkurat Amerikës, betejën ligjore që a i ka thënë që, që kanë dërmarë nuk është një moment i letë për se cilin prej nesh në basë dy viteve betej, në basë edhe shumë gjrave të thëna në foltore e parlamentit e jash foltore parlamentit me kolegë që këndar beteja, këndar miqësi, këndar edhe shumë sfida, se kanë qënë vjetë vitet gjata uh, opozite, që sot përjetojmë dhe të kalojmë dhe Esonë të fazë. Beson një që të gjithë kolegët tua janë të ndershëm në zjedhjet që bëjnë, apo i bëjnë për interesa personale? Nuk flasë për bërishëm, të ju e kuptoni pëse bëra për tja. Shiko, për pozicionimet uh, që po marim. Se cili prej nesh, sigurisht që ka parime, po se cili është duke bërë uh, edhe logarit karierës të ti uh, personale, duke mos, uh, mos që duar në parime, shpresoj shumë. Uh, unë nuk duhet bërë moralistën dhe ti gjukoj të gjithë se edhe unë kam gabimet e mija, kam endimet e mija, që ndoshtë asë bjen dhe akord kolegët. Dhe nuk duhet bëj ato që bëjnë ato, që të sulmojnë ato që mendojnë ndryshe. Fatgjësia e madhe në këtë periud për partinë demokratike ka qënë që e kemi përdojrë foltorën e parlamentit për të shajnë njëri tjetërin. Dhe nuk ka pasu kënajësimët madhe se qëkoj e Elisën me shoj që e me shok, se i referove Elisës me, me qënë se ishte pak më përpara këtu e lidur me ju, që kënajë për atë dëmë vrastarë që ne bëni mjëri tjetërit shumë fjallë të thëna janë grënë tashma, për shumë komisioni... E, po, pra të pyeta, a e ndakot me gjithë Komisioni jetimori incenatorve, që ishte i shituar të anjështë bërë komisioni më i mjërë gjitha korave, po thënë kjo, pra da e që ne duhet ta fokusojnë betejën tonë me kundështarin, sepse sot asë njëri prej nesh nuk e ka betejën me njëri tjetërin, asë me vete. Ne kemi me kundështarin, ne kemi për të ngritur shqiptarët, për të ngritur frymën, për të rritur motivimin, për të bërë njerëzit që të besojnë, që ne dim të bëjmë më mirë mjë se qeveria. Unë do përfytoj tani nga që ju e dini se si i bëj pyetit, që kur të kaloj të këtë fotoja tjetër... Pa, ti jam, jam e sigur, ti jam e sigur. Kur të kaloj të këtë fotoja tjetër, uh, regjam dhe mërë në pak me foton tjetër, që është spaku dhe ju e përmëndët, shkëm të kënë tjetër, ju folët për spakun. Uh, Unë duhet të kaloj pak të këtë zoti Lulzim Basha. Do dali pas pak fotoja ti. Uh, ju e një tironëse, dhe prandaj po ja u bëj pyetjen si një tironëse Uh, po e mba një rida tabaku mirë me vjerën, mirë me burin, me saliut dhe bashës? Shura, unë jam në pozitën më të vështirë nga të gjithë, sepse i kam thënë mendimet e mija edhe për saliun edhe për lullin. Ndërkohë që shumë tjerë mundet t'i kenë bajtur me njërë në anë ose me anën tjetër, ndërkohë që unë kam bërë ato uh, publike. Ndo shta kam pasur luksin që t'punoj me të dy, uh -huh. kam thënë mendimet e mija të dyve, uh, e kam dhënë dorheqen uh, nga partia demokratike si zëvënd skuretare, uh, pikërish për të reguar pa. që nuk ka uh, as përfitim, as interes, as, uh, as uh -huh. gjëve t'jake më të madhe se ardhëmja partijat demokratike dhe, dhe e, e demokratve. Uh, janë njerëz me cilën ne kemi punuar, kemi ndarë shumë beteja dhe për mua personalisht, ndoshtë edhe si tyronse, që janë pak më shumë emocionale se të tjerët, në këtë betej, që ka pasur partia demokratike, i ka më bërgjërat ashtu si e ka mënduar dhe ndjerë jo për kompromis. Keni qënë shumë pranë, Zotit Lulzim Basha, që në kone e bashkis, keni qënë shumë pranë në opozit dhe i satë njiste përqarja tjerë me radhë, e keni mbështetur kam përshtypjen në opozit në mënyrën që kishit aksionin tuaj aso kohë e të tjerë me radhë. Jeni shumë pranë edhe në u kam përshtypjen. në... Po, jemi, jemi ullur pra në shullur në mjetë me dhe Zotit Bardhi, Zotit Basha. Keni komunikim me Zotit Basha? Uh, tani, uh, unë partin demokratike jam rritur që fmi, jam rritur në nga shumë të tjerë, nuk kam ardhë me një pozicion. Unë një pozicion në partin demokratike i pari një jetën time e kam marrë në gusht të 2021, më basi jam që 16 vjeqe në atë parti. Ndo shta pak edhe me këtë modestin ton të Shqipëris mesme, ndo shta uh, edhe për faktin që kam mënduar që kam shumë vler puna se sa pozicioni, uh, i kam bërë betejat për varsish do pozicioni, do t'i bëj betejat për varsish do pozicioni, së është dishka që unë e besoj. Uh, kështu që uh, kur... Për, për mua erdi një pozicion partin demokratike, e konsiderova si detyrim, nuk e konsiderova fare si privilegj, dhe vazhdova të punoj më shumë se që kisha punuar më parë. Dhe kemi ndarë, ashtu se shtatë ju, sfida, kemi ndarë beteja, kemi punuar gjithë bashkë, sidomos duke kulmuar me fushatën e 2021-shit, mm -hmm. për të bërë partin demokratike një forcë fituse. Kam pasur luksin që t'i them gjëra që që nga djegja mandateve, të kë uh, bojkotu i zjedjeve vendore dhe shumë të tjera, uh, që t'i flasim uh, gjërat qartësirë se kush janë pasojat uh, dhe kam parë edhe gabimet që kemi bërë në shkuarën dhe prandaj sot jam shumë reflektive për ati që ndonë në parlament, për gjërat që nësë duhet i bëjmë. Uh, kam një komunikim normal uh, me, me të, ndoshta kam pak, pak, pak javë ose muaj pa folur, po kam një komunikim normal me të. Me kë kandidon Jorida Tabaku në 2025-ën? Me Berishën apo me listën e bashës? Uh, Ku është? Jorida Tabaku ka dy vite që thot, që në momentin e parë që partia demokratike uh, vendosi, uh, Zotë Basha vendosi për përjaçtimin e Sali Berishës nga grupi parlamentar, ka dy vite që thot që partia demokratike duhet të kandidoj bashkë që partia demokratike duhet t'jap një ofertë të unifikuar. Pa ne përshem që për... s'po pë bashkojnë. Që partia demokratike duhet të shofë rezultatet e 4 vjetë maj dhe të mendoj se qëfar në bënë në më mirë copëza që shpërndajmë votën e demokratve ose copëza të cilat nuk i frimzojmë njerëzit që të shkojnë të votojnë copëza të cilat sielim një pjesmarje prej 38% në zjedhje, apo bashk me një ofert t -t të unifikuar. Dhe nuk do të lodhem, së thëni që partia demokratike duhet jetë një në zjedhjet e 2025-ës. Nëse nuk janë një? Ata nuk janë një. Unu nuk e pare shikoj do të ardhme. Rama Madje e, e shtroj si ide në mbledhen që pati me grupin parlamentar të Parti Socialiste tuk i bërë një formë kërcenimi atyre do një zjedet parakoshme. Në rast se keve zjedet parakoshme, ku do qëndroni? Unuk... Sa ta nuk janë të bashkuar dhe ju e shini që pëndo, dhe Berisha arës shtëpije me shumë gjasë, basha ka një numër, jo të konsideru e shumë deputetës në parlament, uh -huh. pra... PDA nuk është bashkë. Sigurisht që nuk është bashkë dhe unë se më hojdo të realiteti. Dhe ju nuk mundi një nuk... pak andiduar, se nuk është PDA bashkë. Jo unë nuk them një palë. Unë nuk them do të që jemi mirë, kur nuk jemi mirë. Jo, nuk të nuk se thoni në asë moment të të shqyës. Kështë që nuk gënjim do të vetëm për një realitet që nuk jemi, por të ardhme nuk e parashikojmë do të, por nuk do të lodhem së thëni që sot situata Partijës Uh, së pari ka vetëm një grup parlamentar që mblidhet, uh, uh, nuk di që të ketë mbledhjet të dy grupeve. Uh, por kam zgjedhur për të shkuar, sepse për mua është shumë e vështirë që në pas janë thënë shumë gjëra që janë thënë, uh, sot kemi një një realitet tjetër se të thash unë gjëra të politik... po Un, uh, politikë... Kam pak seder për më thua? Unë në politikë gjëra të i themë se ashtu i mendoj, nuk i themë do të për të kaluar se ashtu, se ashtu ishte rasti. Nuk kanë seder ata që shkojnë? Nuk, e di se, nuk i gjukoj kolegët. Kërkesa ime ka qënë që ne duhet kemi një ofertë unike në parlament, që ne duhet kërkojmë që të bashkojmë forësat në parlament. Unë kam bështetur zotin bardhi për kretar grupi, sepse ashtu ka oh. qënë shumica e dëshirës së grupit dhe vendimi i grupit. Dhe ndodhemi në këtë realitet ku gjyrat nuk i ndryshoj do të për mendimin ti me japë. Ka një figur që po i shfaqet në, në politikë dhe po i jetë prezente në eventet rëndësishme të partiz demokratike, që është vajza E, e Zotit Berisha, Argita Berisha. Jorida Tabaku, do ishte pro një kandidimi të saj për kreju në grupë e, e partiz demokratike? Si uh, e pati u rikësimin e saj në skenë? Uh, Jorida Tabaku është pro uh, uh, atyre individet që cilët e kanë bërë jetën e tyre në partinë demokratike, jetën politike në partinë demokratike, që janë rritur në partinë demokratike. Uh, unë besoj që partia demokratike është e maturuar mjaftushëm uh, që të di të zgjedh njërës uh, të cilët uh, janë rritur politikisht në, në gjyrin e saj. Nuk duhet komentoj kur një zonjë, uh, nuk duhet komentoj kur edhe familjarët e, e politikanve, ato së kërë që kanë qënë të lidur me partinë demokratike, ashtu si që dhe familjarët e mi më kanë di kur kanë qënë piesë e partinë demokratike, po unë besoj që partia demokratike duhet uh, pa tjetët të ketë një gardë brëndshme të sajtë figurave që janë rritur politikisht në të. E mora përgjigjen, po. Që do të thotë jo. <laughs> për që do ta marrë Angela Berisha partin, që nuk është rritur politikisht në të. Që do të thotë që Partia Demokratike sot është një parti e madhe që ka hecur përpara, që duhet di që ta skaloj këtë sfidë, që duhet kemi një transformim brezash, që ka shumë politikanë të rinj që un mund të numroj 10 këtu në studion tënde të cilët janë rritur politikisht në Partinë Demokratike dhe un i shikoj dhe i mendoj të aftë për të vazhduar sigurisht drejtimin e kësaj partie. Falenderoj shumë dhe unë të falënderoj dhe e pranoj me kënajsi sfidën tënde dhe <laughs> në dhe. të ardhën. Po mirë, e pat që përbali më e butë. Jo, sosa, në... jo, jo, njësoj e, njësoj e idhur je, po... <laughs> mirë, uh, përsa kohë që më thatë nuk e mbaj mirë me vjerën, mirë me burin, jam oke okay, edhe unë si të ronë se qeni. Falim dhejë që isha me mua. Kënajsi.